në një periudhë kohë që nuk është më shumë se sa pak vite. Prandaj, të gjithë duhet vrapojmë sot më shumë. Ne kemi bërë gjithçka, kemi mundur, kemi bërë gjithçka, kemi dashur, po tani është koha për të bërë edhe ato që nuk mundemi, të pamundur, si qeveri dhe si shumicë qeverisë, ndërkohë që si përmarrja duhet bëj gjithçka që mundet, sot, pa pritur nesër. Duhet bëj gjithçka që mundet që nivelet e pagave, të cilat së fundmi janë rritur, realisht janë rritur, shumë më tepër sa që janë rritur për vite e vite me radhë në sektorin privat, të formalizohen dhe të bëhet çmos që të uniformizohen. Që të mos jenë iniciativa sporadike të një supermarsi apo të një supermarsi tjetër si rezultati dëshpërimit nga mungesa e kraut punës, por të jenë rezultat një qasje të përbashkët, një qasje kombëtare, sepse ky është një moment jashtëzakonisht delikat. Të gjitha këto që pam këtu, dhe që janë të vërteta, me cilat ne njihemi për shkak të jetës së përditshme në Tiranë, rrezikojnë të mbeten e shkuar. Dhe këtu nuk bëj asnjë egzagjerim. Rrezikojnë të mbeten e shkuar në rast se ne nuk ngrëm pesh një frym të përbashkët me sektorit publik dhe sektorit privat. Ne e hodhëm hapin e parë që ishte një hap të cilin as nuk mund ta parashikonim. Jo 10 vjet më parë, po kur ishin zgjedhjet në 2021, nuk mund ta parashikonim. Dhe hodhëm një hap për te programit ton elektoral,